Një ngjarje e rënd u regjistrua gjatë një ceremonie martesore ku dhëndri një ish ushtarak dhe atlet paraolimpik vrau me armë zjarri nusen dhe tre personat e tjerë për para se të vetvritej. ...29-vjeçari Chaturong Suksuk dhe 44-vjeçaria Kanchana Pachuntuek u martuan të dielën në verilindje të Tajlandës. Sipas raportimeve, ai u largua nga ceremonia papritur për t'u kthyer me një armë zjarri, me të cilën qëlloi për vdekje nusen e tij të re, vjerrën dhe kunatën teksa plumbat i morën jetën, edhe një të ftuari. Personat e praneshëm në ceremoni tregojnë se 29-vjeçari pati një debat me bashkëshorten, e cila ishte disa vjet më e madhe se ai. Chaturong ishte një atlet paraolimpik. Vitin e shkuar ai fitoi medalje të argjend në not në lojrat aziatike që u mbajtën në Indonezi, teksa ishte në listën e pjesëmarrësve World Ability Sport Games, që do të mbahen muajin e ardhshëm në Tajland. ...29-vjeçari e kishte humbur një rënkëmb teksa shërbente në këmbësorinë e ushtrisë tajlandeze në një mision për ruajtjen e kufirit.